Që unë po të marr kohën tënde me. Unë jam e zhgënjyer si e thotë këtë një njeri që unë kam vlerësim për të. Po prit ta them, po prit me. Po se e mendoj, moj Egli, e mendoj, moj. Le çfarë jam të çfarë jam. E mendoj, moj, tash nëse ty të vret mendimi im, nëse ty nuk të djeg kjo gjëja, nuk duhet të vrasë. Rozana, e di kush është çështja? Çështja është një, shiko, çështja është që unë futem këtu me një gabim të madh dhe futem këtu me një mendim që nga jashtë, pa marrë parasysh që secili këtu nuk ka mëshirë, ka ardhur për një lojë. O Egli, lëre mëshirën, moj, se unë e kam treguar empatinë për ty dhe për shumë jo, njerëz këtu. Shumë. Dhe tani deri në këtë moment jemi duke folur vetëm për momente që nuk e treguar empati për mua. Po ça thua moj Egli? Po jo pra Rozana. Moj, ke seriozisht apo jo. apo tallesh? Edhe kur e ke bërë, edhe kur kam qenë ajo që të kam thënë nuk merrem me këtë histori te krevati. Kush ma kërkoi? Kush ta ka kërkuar? A më erdhe dhe më the të lutem pyete pak Nubin? Vetëm një herë të kam bërë këtë gjë. Dhe po ka pas momente patjetër që unë të kam besu ty. Seriozisht e ke. Po ka pas momente që të kam besu me Rozana. Seriozisht. Edhe kur ma ke po prish qejfin. Ka pas momente që ti më ke besuar. Po edhe kur ma ke prish qejfin, kam hapur prap rrugë. Më thua një gjë. Dhe kam thënë okay, Moj, më thua, varja, po prit, gabim. Egli, më thua një gjë ti mua, një gjë. Unë nuk kuptoj. Po ju s'ma keni kursy kurrë po, lëkurën. Kush ju moj? Ti, ai. Ça thua po? Po, moj, pse ti po, mendon që ju të dy sidomos se juve ju kam pasur jo, më. Jo, një sekondë, një sekondë. Jo, një sekondë se ti po thua që unë me Nubin pas kemi ra dakord që ti të ndodhesh këtu. Që ti ndodhesh në këtë gjendje moj. Seriozisht e ke. Pasur afër. Seriozisht e ke. Nga Gerta Gixhari unë nuk befasohem Rozana. Unë nuk befasohem. E njoh kush është. E di që nga dita zero çfarë qëllimi ka dhe s'kam pas konsideratë që kur kam hyrë. Më mbarove. Mbarove. Juve që kam dhënë te juve. O Egli. Tani, që ta dish sot dhe ta përdorësh dhe herën tjetër. Qoftë se do ta marrësh. Ajo që përdor këtu ta marrësh, mos e merr. Ajo që përdor këtu je ti histori që di. Unë, edhe që ti kemi thënë dhe i ke dëgjuar. Nuk jam unë. Unë kur më thot dikush posesive dhe kjo gjëja nuk më rri.